reportazheve ekskluzive nga Turqia, Kolegji Turk Mehmet Akif. Emisionin e radhës që shpjenu qytetin Niksar, ku nga fshati Kopas kanë ardhur shumë shqiptar nga Kosova. Në vilajetin Tokat, një lartësi mbydetare prej 900 metrash, shtrihet qyteza Niksar, ekskluzivisht me banor shqiptar. Në Istanbul, Ankara, Izmir, Bursa e Gjetiu, ka sa katund dhe lagje të mëdha që njihen me emrin Arnaut Mallasi. Këto janë verset të dhëna epizodike kundrejt pranisë reale të elementit shqiptar. Përkundër procesit të pandashëm të asimilimit të një numër i caktuar individëve shqipja në çdo periudhë edhe sot kanë mbetur e vetmja gjuhë. Në qytetin Niksar shqiptarët nuk e kanë harruar gjuhën e të parëve. Banorët këtu tregojnë se Niksar gjendet në nahien Tokat. Kjo qytet ka mbi 50 shtëpi dhe është i banuar plotësisht me shqiptarë. Është lokalitet malor me male të dendura e me drojnë të ahishtave. Mirë sert, falënderoj për juve që jeni për Kosovës. Në keni knoq. Unë Nazım Aydın, kryetari i Dernekit Kapozit. Që 11 vjeç o kry ky dernek. 10 vjeç kryetar ka bu çaj që pom aty në metë në shkollë. Që 2 vjeç u jam këtu. Katunin e kem emri katunit është Kapozi. Në Turqeli thënë Kapjazë. Kë katun 1912 pej nishit e në Prishtinë, pej Prishtines e në Anadolion orth. 75 shpisin hën pa orë maspori në katun, 420 kësur në fus. Ka ishin hën pa orë, kishin pa hjek shumë. Do të kishim palon nonën, do të kishim palon bobën, dikush mëtren, dikush gjokin e vetë e ki palo aty shkon pa orë këtu. Këtu atër mireti maspori i ki pa qitë në përdo katune, ka 2-3 shpi, mas 2-3 vjeqe i ki pa mledhi ki pa qitë në qitë katun. Katun ne kemi një kësor maj madhë katuna, non maholo, po në katun 130 shpi, jonë qitash, 820 shpi kem për të katunit që janë shkua në për Stamol, në për Angore, në për Atavazor. Në qitë qeher që tu i kemi 206 shpi. Katun ne kemi kalabalık bol. Pleqt janë mjetë në katun. Në fës nuk ko, krejt rinino qkep në aton kiton. Që të shqiptarë për katun? Në qka merë? Katuni katuni miro, mjellën drith, grun mjellën, kalamoq mjellën, elb mjellën, panjar mjellën, ton nëj mjellën, katuni miro, lop mojnë, po qitash në qëtë dit, qëtë vjetë, son qëtë vjetë, rënimi që dojnë perjoshna, plesë po mujnë më punuen katun, pe hojnë hazër plesë, trit po punuen qëtër kun, po i qëmë pore, po hojnë hazër, qashtu po rënujnë qëtash, mirjem, Allah shukër. Us jom konë, pej Kosovës në kanë orë misafir, pej Prishtines në kanë orë, pej Vushtris në kanë orë, pej Gjilonit në kanë orë. Të mdhejt të njën shku, ne kom një mizë në ngore o shku shumë. Halo, pej qitash do shqiptor të në po shkojnë. Unë s'ko mujtë më shku i shola po këqyru morë në Kosovë, në Makedone, në tonë, në Shqipni më dolën, po këqyru më orë, po të mdhejt të janë shku, unë e s'jom shku, fisin e kemi aty na, këtu në katun të janë 7 fisa janë, ko Krasniq, ko Shaljon, ko Kilmen, ko Mavriq, ko Prebes, Mzes, 7 fise janë, kemi pe fisit atje, kemi
babgjyshi jam ka hordh mesela e kalonën vllaznin aty, janë kem, akrabo kem aty, talukat kem aty, ata po vinë ma qpesh, se na. Ata ma mirë po vinë, inshallah dhe mna, vime, shihmi. Shqipen, familjen, fejen, e kemi ruë mirë mna këto. Në këtë sheher, katuni jënë, maj mirë, jo se kem harruë guhen hiq, të mëdhejt krejt shqip folin, thmija këtu në herë zdishin më fol turqe, krejt shqip folshin. Qëtash pe televizionit, pe internetit, ja kanë njës turqe, po edhe shqipin e din, mas po që din shqipune, që ka që anëgja po muj, në katun krejt shqip folum, adete si kemi harru hiq, me tonna, me heje, me vesh, me desh, me tonna, qysh janë konë Kosovë, memleqet, qysh i kemi posë, që ashtu i kemi. Se kemi në ruë hiq, në mirë jemi. Që sa kohë e keni këtë dyqan? Këto që 11 vjetë jam, që 11 vjetë e këmë qelë këtuhen, para ne me maqinë punëshëm, me kamiona kem posë, me kamiona punëshëm. Sa ko puna, ka punë, a vinë me ble? Punë mirë, shumë mirë janë, Allah shkërlerë, punë shumë mirë janë këto. Çka do të thotë për ju që edhe shqiptarët kanë dyqanet në dhaja ashtu supermarket? Këto, pe shqiptarë, market, unë e jam, tjerë dëgjoja kem, bidegji kena, terzia kena, kahvegjia kena, ama market modë këto, unë jam këto. Gjuhën shqipe mirë po e fletë? Na shqipen e kena mësun me tep. Na në katon, tushen nuk e di shumë, kur jena shumë me tep, 7 vjetë e kom posë, që atë e kena mësun me tep shqipen. Dorat me nuk bëjke kore, a me na mësu shqip, a me na mësu me kënu. Në shqipen, që këtë, kret shqip fëllëm na në katon. Për e cilët vend Kosovës jeni? Në Kosovë, babgjyshi shkon pohor pe Prishtines, janë cilë katon, sobon nasip, ama shumë qef po kena me shku në kësmet, anëzër, kadalda, qëta shtë janës, mua ka kina me shku atje, me po asajt, venin e babgjyshave, qësh janë konë, qarë po bonë. Që ke atë kare kalzëshin, kretë zemra atje e kemë zaten. A o merë mali për Kosovë? Mollën bëra, kur qelet emni atjet, kur të përmenet, një flok nga qëhen përpjet. Qënkë, shpirti gjysa atje, gjysa kotë, babgjyshat që shkallëzëshin, që kishin pahijek. Babgjyshat jemi shkon parë për atje, love ati ki pa mjetë atje. Gjysa ta shkurponim në si ku naj gjoke, një gjak që shbojt ma mirë. Faleminderit edhe punë marë. Qosëm, Allah razosën. Janës, e në, o këtër po gëzovë ke ju kurponina që atje jeni hydis, atje që qëtashtë që jeni pështu për shkenive, si kur naj më na fola aty e neve, që ashtu po gëzohë.